Emisari i SHBA-së për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, ka folur për situatën e Veri të Republikës së Kosovës. Ai ka thënë se Washingtoni zyrtar është shumë i shqetësuar pasi ajo që po ndodh në Veri ka potencial për të shndruar në një konfrontim rajonal. Prandaj ne po mbështesim shumë përpjekje evropiane. Aspiratat e vendeve janë për të bërë pjesë e Evropës si përkras kryesor të Kosovës. Ne duam të shohim pjesë të NATO-s dhe BE-s, ka theksuar Escobar. Në intervistën e dhënë ka qenë i pranishëm dhe emisari evropian Miroslav Lajcak, i cili është shprehur se fakti që janë në një intervistë të tillë bashkë tregon se Washingtoni dhe Bruxelli janë bashkë dhe për çështjen e Kosovës-Serbi. Jam në SHBA për të pasur një seri takimesh me partnerët këtu, sepse situata është mjaft kritike dhe kemi nevojë për të diskutuar hapat e radhës. Situata është e tensionuar, s'kam se fshe, ka deklaruar Lajcak.